I shefi i shtabit të përgjithshëm General Major Bajram Begaj u zgjodh një ditë më parë president i ri i Shqipërisë. Ai do të marrë zyrtarisht detyrën më 24 korrik, kur edhe i përfundon mandati kreut aktual të shtetit Ilir Meta. Por me mbërritjen e Begajt në presidencë, vendi do të ketë edhe zonjën e parë pas 5 vitesh, diçka e munguar gjatë mandatit të Ilir Metës, pasi bashkëshortja e tij Monika Kryemadhi është kryetarja e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Po kush do të jetë zonja e parë e Shqipërisë? Ajo quhet Armanda Begaj, bashkëshortja e presidentit të zgjedhur. Armanda ka lindur në vitin 1968 dhe ka ushtruar disa funksione në administratën shtetërore, si i punonjëse ndërsa së fundmi ka qenë IT në kontrollin e lartë të shtetit. Çifti Bajram dhe Armanda Begaj kanë edhe dy djem, ndërsa si pas formularit të dekriminalizimit, familia Begaj nuk ka jetuar asnjëherë jashtë shtetit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.